Ditën e sotme janë zhvilluar takime në gjysmën finale të kampionatit kombëtar të basketbollit për U16. Trajneri Ferdinand Hila tregon se ekipi i Teuta Basket tashmë është në finale pas fitores arritur në takimin e sotëm me Marsin me rezultatin 84-77. Sot u zhvillua gjysmëfinale për kampionatin kombëtar të U16-ve. Me ndisë Teutës dhe Marsit, të cilët kanë kaluar grupin, ekipi jonë doli në grup në zonë parë, dhe se ekipi Marsit doli të grupi tjetër në zonë gjysmë dhe u ndeshëm sot gjysmëfinale. Fituam në rezultatin 84-77 dhe jemi në finale në esën në 11 presin të nështarën e rrallë, të cilë a luo të një mitis superiore të Partizanit. Kur do fitoj nga sot, do jeni do përballet në esën me ne. Trajneri Hila e cilëson përballjen e sotme si të vështirë në fillim, por në vijimësi me elementet që kanë në përbërje ekipi U16 të Uta Basket, që premtojnë shumë për të ardhmen, u krijuan diferenca duke i dhënë fitoren djembe të detit. Goja që pak e vështirë në fillim, ta arritëm të mërshim situatën dorë, për ma që ishë kjo është gjithë finale dhe ndikon si nga nga mësënale dhe si të mos të këmit dhe mosha të reja, të cilët i ajo ishë përqëndroj pak dhe në humi rritën e dojës që ne kemi ndihur gjatë gjithë pjesës kampionatit. Por në fund ne arritëm të ndihlim vetëm dhe të kërëm diferenca kush me elementet që kemi, që do në kam përkërizur gjithmonë, ato dhe jenë lytarë shumë të mirë në të ardhën, dhe ato sot do në e të rëguan këm pushë. Në do mos në dhe punit, kur ne të budem pasaj në vërti, dhe të duam neshën. Teuta Basket është tashmë një hap larg titullit kampion, ndërsa finalja që do të përcaktojë fituesin do të zhvillohet ditën e nesërme në Pallatin e Sportit Aslan Rusi.